ka rezistencë politike në të dy anët, qoftë në Shqipëri ashtu edhe në Greqi. Në Shqipëri dhe Greqi, politika po bën rezistencë kundër marrëveshjes dypalëshe përfshirë dhe çështjen e detit. Ministri Bushati konfirmon kundërshtimet, shpreson në firmosjen së shpejti. Ekspertët ngrenë shqetësimin për rrezikun që shkakton ekonomisë niveli i borxhit në vend, male kërkon transparencë për koncesionet dhe vendimet e Strasburgut. Samiti i Londrës vendos të mbështesë me 150 milion euro vendet e Ballkanit, kërkohet krijimi një tregu të përbashkët, angazhim për procesin e integrimit. Cristiano Ronaldo firmos kalimin të Juventus për 105 milion euro, futbollisti letër mbështetësve për largimin nga Reali, kontrata ditën e gjysmëfinales Francë-Belgjike, e cila nis në këto momente. Gjermania dhe Franca zbulojnë bandën e skipterëve, 5 persona në pranga, 40 të tjerë vendosen në hetim në 3 shtete. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Liderët e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit kanë rënë dakord për të vijuar punën mbi krijimin e një zone ekonomike të përbashkët, ndërsa konfirmohet edhe një herë vazhdimi i mbështetjes financiare për rajonin. Vendi pritës i takimit të 5 të këtij formati, Britania, ka bërë të ditur se do të dyfishojë fondet për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ndërkaq Bashkimi Evropian i qëndron vullnetit për të investuar 150 milion euro gjatë periudhës 2019-2020 dhe kjo për projekte që zhvillojnë forcimin socio-ekonomik, por integrimin rajonal të vendeve të Ballkanit. Në samitin e Ballkanit të zhvilluar në Londër, liderët e BE-s dhe të rajonit ton kanë rënë dakord për të vijuar punën e nisur në kuadër të procesit të Berlinit, ndërsa edhe njërë theksojnë rëndësinë e krijimit të një zone ekonomike të përbashkët. Në një komunikat zyrtare, Komisioni Evropian shkruan se BE-ja ka përsëritur vullnetin për të investuar 150 milion euro gjatë periudhës 2019-2020 për projekte që forcojnë zhvillimin socio-ekonomik dhe integrimin rajonal. Gjithashtu theksohet se qëllimi është që këto investime të mbërrijnë në vlerën 1 miliard euro brenda një periudhe jo shumë të largët. Vendi pritës, Britania, ndërkaq do të dyfishojë fondet për luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit në rajon, edhe nga 41 milion pound që jepen aktualisht, synohet të mbërrihet në nivelin e 80 milion poundve në vitin 2020-2021. Kryeministri britanisht Theresa May gjatë konferencës për mediat u shpreh se kishte mirëpritur vullnetin e liderëve të Ballkanit për të luftuar këto fenomene negative. Unë mirëprita vendosmërinë e liderëve të rajonit të Ballkanit perëndimor për të luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin, si dhe për të kontrolluar keqpërdorimin dhe trafikimin e armëve të zjarrit. Gjithashtu ne mbetemi të vendosur për të mbështetur zgjidhjen e çështjeve bilaterale dhe këtu dua të përshëndes marrëveshjen për çështjen e emrit të Maqedonisë. Në të njëjtën linjë qëndroi edhe kancelarja Merkel, e cila u shpreh se qeveria e saj është e hapur për të mbështetur integrimin e plotë të rajonit në Bashkimin Evropian, por çdo lëvizje do të bëhet në bazë të ecurisë reformave. Ndërkaq, përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini nënvizoi se kur ka progres në fushat e kërkuara, ai duhet vlerësohet dhe të inkurajohet. Me nota pozitive për takimin ka folur edhe kancelarja austriak Sebastian Kurz, i cili nënvizoi se samiti i fundit përbën një tjetër sinjal të rëndësishëm mbi të ardhmen europiane të Ballkanit. Në një intervistë dhënë për Albanian Free Press, kryeministri i vendit Edi Rama ka theksuar se në samitin e BE-s për Shqipërinë është dhënë vetëm data për hapjen e negociatave të antarësimit, ndërkohë dhe integrimi do të jetë në vitin e ardhshëm. Por ai ka shtuar se tashmë vendi ka hyrë në një fazë të analizës, e cila është proces që nis pas hapjes së negociatave. Është një zgjidhje pozitive përmes së cilës punohet në çdo minutë, ndaj Rama shtoi se do të punohet për gjatë 12 muajve të ardhshëm. I pyetur mbi bisedimet me Greqinë, kryeministri Rama ka shprehur besimin se do të zhvillohet takimi me Cipras shumë shpejt. Komisioneri për zgjerimin Johannes Han do të jetë në Tiranë dhe Shkup dhe kjo e planifikuar gjatë javës së ardhshme për të lançuar të ashtu quajturin proces screening për Shqipërinë nga ana tjetër dhe Maqedoninë, e cila konsiderohet si një fazë përgatitore për hapjen e negociatave. Zyrtari i lartë i bllokut në një konferencë me ministrin e jashtëm të Maqedonisë, Nikola Dimitrov, tha se kuptonte dëshirën për të pasur një qëndrim sa më të qartë sa i përket çeljes së bisedimeve, por shtoi se ky proces kërkon një periudhë kohore të caktuar mbi përgatitjen e rrethanave të nevojshme. Ne
mund t'i hapnim negociatat nesër, por na duhet të përgatitemi. Dhe kjo është detyra jonë për vitin që vjen. Ne duhet të kemi një proces ekzaminimi gjithëpërfshirës dhe unë do të jem në Tiranë dhe në Shkup gjatë javës së ardhshme për të lançuar nisjen e këtij procesi. Kjo është një provë mjaft e rëndësishme, e cila do t'rregojë se sa të vendosura janë këto dy vende në fjalë kundrejt anëtarësimit. Do të varet nga ky proces nëse ne do të shkojmë në fazën tjetër në mes të vitit të ardhshëm. Sa më shumë të bëhet në këtë proces, aq më shumë do të jenë bërë negociatat, tha Han. Ndërkohë nga samiti i Londrës, ku po merr pjesë aktualisht, Ministri i Jashtëm shqiptar Ditmir Bushati është shprehur se marrëveshja e detit me Greqinë ka hasur në rezistencë politike nga Tirana dhe Athina zyrtare. Edhe pse nuk jep një datë të saktë për përfundimin e negociatave, Bushati tha se takimi mes Ramës dhe Tsipras në Londër do të përcaktojë edhe linjat e këtij procesi. Marrëveshja e detit mes Greqisë dhe Shqipërisë ka hasur në rezistencën politike të dy vendeve. Nga Londra, Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati është shprehur se pavarësisht qëndrimeve të disa segmenteve politike, vijojnë bisedimet për një marrëveshje të drejtë. Nuk është një proces i lehtë, ka rezistencë politike në të dy anët, qoftë në Shqipëri ashtu edhe në Greqi, por besojmë se me vendosmëri dhe me vullnet politik të qartë, ne në një të ardhme të afërt do të kemi produktet konkrete. Duke u referuar takimit mes Ramës dhe Tsipras, të cilët marrin pjesë në samitin e Londrës, Bushati tha se kjo është një mundësi e artë për të përcaktuar linjat e drejtimit që duhet të jepen në këtë proces. Takimi i sotshëm ndërmjet kryeministrave Rama e Tsipras do të jetë një mundësi e artë, jo vetëm për të shërtuar progresin e bërë nga ministrat e jashtëm dhe ekipet respektive teknike, por edhe për të përcaktuar linjat e drejtimit që duhet jepen në këtë proces. Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati ndodhet në Londër ku merr pjesë në samitin e Londrës në vijim të procesit të Berlinit. Takimi i radhës është vendosur të mbahet në Varshavë të Polonisë në 2019. Borxhi publik është një pengesë serioze për rritjen ekonomike të Shqipërisë. Ekspertët deklarojnë se problem mbetet huaja e fshehur, por edhe forma investimeve. Ish-ministri i Financave Erben Malej deklaron se është e domosdoshme që të ketë më shumë transparencë tek shifrat, të cilat lidhen kryesisht me borxhin nga koncesionet dhe vendimet e gjykatës së Strasburgut. Nga ana tjetër, Ardian Civici, ekspert i njohur, shpreh se borxhi transformohet në problem në një moment që nuk përdoret për investime. Shqipëria është një ndër vendet e rajonit me nivelin më të lartë të borxhit publik, duke u transformuar në një rrezik për ecurinë ekonomike. Një tjetër problematik është edhe transparenca për institucioneve. Ish-ministri i Financave Erben Malej shpreh se nëse do të llogarisnim edhe të dhëna të tjera si koncesionet apo vendimet e gjykatës së Strasburgut, borxhi mund të jetë edhe më i lartë. Rrisjet më të mëdha janë borxhet që nuk dihen, borxhet që nuk pasurohen sakt nga entet publike, borxhet që nuk pasurohen sakt nga organet tatimore apo doganore, borxhet që nuk pasurohen sakt nga detyrimet ligjore që mund të ketë shteti në çështjet me punonësit e pushuar nga puna dhe që kanë fituar një të drejtë ligjore, apo kostot që po rriten në mënyrë të ndjeshëm nga vendimet e gjykatës së Strasburgut lidhur me element të pronave, po njëkohësisht edhe borxhet në gjykatat ndërkombëtare lidhur me koncesione të ndryshme. Ndërkohë, për Ardian Civici, në rastin e Shqipërisë mbetet problem fakti që borxhi publik nuk përdoret për investime, ndërsa nuk arrihet asnjëherë plani për realizimin e të ardhurave. Po më shumë se sa procesi i uljes borxhit vetvete, është mënyra se si përdoret ky borxh, si po menaxhohet ristrukturimi i tij, qoftë si kohëzgjatje në kohë, qoftë si strukturë ndërmjet borxhit të brendshëm dhe borxhit jashtëm, dhe mbi të gjitha nëse një pjesë e borxhit përdoret për investime që ndikojnë direkt në rritjen ekonomike apo përdoret për të mbuluar gropa të ndryshme buxhetore dhe shpenzime të natyrës administrative. Aktualisht, Shqipëria ka nivelin e borxhit publik 68.6% dhe synimi është që deri në fund të këtij mandati niveli të arrijë nën 60%. Një objektiv ky mjaft i vështirë për t'u arritur duke parë ecurinë e deritanishme. Çdo shqiptar ka aktualisht rreth 3.000 euro borxh, duke u renditur në vendin me nivelin më të lartë në rajon.
60% e bizneseve të vogla tashmë kanë përfunduar deturimin për deklarimin e TVSH-s. Drejtoresha e tatimeve Vasilika Vjero deklaron se nëse nuk do dorëzohen afat, atëherë do të ketë edhe penalitete. Shqetësuese shfaqen edhe shifrat e bizneseve të cilat kalojnë në status pasiv, të cilat janë 161 subjekte, më shumë se vitin e shkuar. Sistemi I ri I taksës së vlerës së shtuar duket se nuk është mirë pritur prej bizneseve të vogla. Në një kohë që kanë mbetur edhe 4 ditë nga afati për dorëzimin e deklaratave të thjeshtuara, vetëm 60% e subjekteve kanë plotësuar këtë kërkesë. Drejtoria e tatimeve Vasilika Vjero deklaron se nëse bizneset nuk do të respektojnë ligjin, ndaj tyre do të vendosen edhe penalitete, por nuk do të ketë gjoba në rast të deklaratave të gabuara. 11.700 deklarata të cilat janë gjeneruar vetë nga sistemi, janë rreth 60% e tyre tashmë janë të plotësuara nga të gjithë tatimpaguesit, të cilët I përkasin fashës 2 deri në 5 milion. Pra, të cilët po hynë për herë të parë në skemën e TVSH-s. Nga një vërtim që administrata tatimore ka bërë për këtë 60% të deklaratave të cilat tashmë janë të dorëzuara nga tatimpaguesit, janë konstatuar një numër 8 I vogël, që nuk është më shumë se sa 50 deklarata të plotësuara në mënyrë të gabuar. Në deklaratën për mediat, Vjero shpreh se gjatë qershorit të këtij viti ka pasur më shumë biznese që kanë kaluar në status pasiv. Më rezulton që janë 988 biznese që kanë kaluar me status pasiv, biznes I vogël, në 2018, ndërkohë që gjatë 2017-s kanë qenë 827. Pra kemi një diferencë të jetë të vogël, të pallogaritshme, e cila nuk mund të përbëj as pak një numër shqetësues për të thënë që tatimpagues të biznesit vogël po kalojnë pasiv si rezultat I kalimit në skemën e TVSH-s. Që prej 1 prillit kanë hyrë automatikisht në skemën e TVSH-s mbi 11.000 subjekte. Skem kjo që është kundërshtuar prej grupeve të interesit me arsyetimin se rriten kostot dhe I çon drejt falimentit. Nënkryetari I Partisë Demokratike Edi Paloka paralajmëroi një aksion të fortë opozitar kundër qeverisë për të bërë të mundur deri në shtator, tha ai, krijimin e një realiteti të ri politik. Nënkryetari demokrat nuk specifikon mjetet që do të përdoren në këtë aksion opozitar, por thotë se shqiptarët tashmë nuk mund të durojnë një qeveri të lidhur me krimin. Në lidhje me ristrukturimin e Partisë Demokratike, Paloka tha se procesi është hyrë për në muajin shtator. Opozita paralajmëron reagime të forta kundër mazhorancës, të cilat sipas eksponentëve të saj do të ndryshojnë realitetin politik në vend. Nënkryetari I demokratëve Edi Paloka nuk specifikon mjete që do të përdoren, duke theksuar se I gjithë aksioni është në diskutim, ndërsa sqaron se mungesa e opozitës në seancë dhe komisione është një qëndrim që ka lidhje vetëm me votimin e ligjit për teatrin. Reagimi politik jo vetëm për ligjin e fundit për teatrin, por për gjithçka po ndodh në këtë vend, do të jetë shumë më I fortë dhe absolutisht deri në shtator ne do të marrim vendime që mendoj të ndryshojnë realitetin politik në Shqipëri. Partia Socialiste është në kërkim të konsensusit për ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, por Edi Paloka garanton se Partia Demokratike nuk I bashkon votat me mazhorancën as për një ligj. Çfarë po bëjnë, përpiqen bëjnë me këtë ligj? T'i japin Arta Markut dhe ca të tjerëve si Arta Marku, të drejtën që të zgjedhin prokuror dhe gjyqtar që I do Edi Rama. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha udhëzoi në 11 maj nisjen e procesit për riorganizimin në DEG, proces që duhet të mbyllej në 30 qershor, por Partia Demokratike në plan të parë vendosi çështjet politike që lidheshin me akuzat ndaj qeverisë, si çështja Xhafaj, më pas çështja e teatrit të ri, duke lënë pezull ristrukturimin. Zyrtarisht zgjedhjet janë shtyrë në shtator. Rëndësi ka që ne të kemi një procedurë zgjedhore dhe një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike të mirëqen, jo thjesht për sa për të thënë, sepse në këtë periudhë duhet ta pranojmë që jo të gjithë janë të impenjuar në këtë fushat dhe këtë proces zgjedhor, kështu që është parë më arsyeshme që procesi të vazhdojë në shtator. Ndërkohë, për zhvillimet e fundit mes Tiranës dhe Athinës zyrtare dhe takimin e shumë pritur për marrëveshjen finale Rama-Tsipras, do ta flas në këto momente më detajisht korrespondenti ynë I cili na flet drejt për drejt nga Athina, Robert Goro, të cilin tashmë e kemi në një lidhje në Skype. Zotë Goro, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Përshëndetje Alba.
Cilat janë njoftimet ose informacionet më saktë që disponojmë deri në këtë moment të paktën nga pala greke për takimin e shumë pritur dhe të shumë diskutuar në këto muaj? Rama Tsipras. Në fakt janë e habitshme, por ende nuk ka asnjë lloj njoftimi nga pala greke, aqsa gati kemi filluar të dyshojmë nëse takimi është zhvilluar apo jo, pavarësisht se ai takim është paralajmëruar nga vetë zyra e shtypit e kryeministit grek se do ndodhte, deri më tani nuk ka ende asnjë njoftim, ndërkohë që nuk ka mundur kem akses as edhe në disa gazetar grek që ndodhen në Londër. Më bën përshtypje gjithashtu se vetëm para pak minutash kryeministri grek Alexis Tsipras bëri një deklaratë para kamerave për punimet e samitit të Londrës, edhe aty nuk u përmend gjë për takimin me kryeministrin shqiptar, por gjithsesi mendoj se takimi është bërë dhe ndoshta të dy kryeministrat duan që ta mbajnë atë në raporte tepër konfidente, siç ka ndodhur edhe ndërmjet dy ministrave të jashtëm, po siç ka ndodhur në shumë raste edhe në takimet që kryeministri grek ka zhvilluar më herët me kryeministrin e Maqedonisë derisa erdhi dita që nënshkruan marrëveshjen e Prespës. Normalisht agjenda e takimit, i cili e përsëris duhet të zhvilluar patjetër dhe ndoshta pak më vonë do të kemi dhe njoftime si nga njëra palë si nga tjetra. Normalisht pra biseda është fokusuar pikërisht në negociatat që po zhvillon Athina me Tiranën për marrëveshjen e shumë reklamuar tashmë paket, e cila në një farë mënyrë do të mbylli shumicën e problemeve që kanë trashëguar të dy vendet dhe do të hapi një perspektivë të re, po të përdorim gjuhën që përdorin edhe politikanët tanë. Goro, pse duhet ishte kjo mungesë plot transparence ose më saktë edhe mungesë plot informacioni nga të dyja palët kësaj radhe, aq më tepër kur bëhet për fjalë për një takim në nivel kryeministrash, shumë të pritur, shumë diskutuar në javët dhe muajt që kemi lënë pas? Do të fsherët akoma për të thënë se kemi mungesë transparence, sepse si thash mund të presim edhe pak sa të bëjnë njoftime, le të lëm një hapësirë kohore sa të përgatiten këto njoftime. Gjithsesi duket se konfidenca dhe mungesa transparencës është një nga veçoritë dalluese, do të thoya karakteristike të negociatave që janë zhvilluar ndërmjet Athinës dhe Tiranës, negociata që siç e dim janë intensifikuar këto muajt e fundit, por gjithmonë qoftë njëra palë, qoftë pala tjetër, ka hedhur shumë pak dritë mbi përmbajtjen e negociatave dhe madje edhe kur vetë zyrtarët, qoftë shqiptar, qoftë grek, kanë bërë deklarata mbi thelbin e këtyre negociatave, pak më vonë vetë ata i kanë përgënjeshtruar, duket se kjo është një taktikë që e kanë zgjedhur dhe janë marrë vesh që të dyja palët, në fakt edhe opinioni, por edhe ne gazetarët që të bëjmë sa mirë punën tonë, kemi nevojë për të pasur disa informacione, por tek e fundit për mos ta prishur zemrën, siç kam thënë edhe një herë tjetër, e rëndësishme është që të arrihet marrëveshja dhe ja u falim. Goro, e kemi thënë vazhdimisht që kjo është një marrëveshje reciprokisht e rëndësishme për të dyja palët, si për Tiranën zyrtare ashtu edhe për Athinën. Por në që se flasim për Athinën, meqense na raporton drejt për drejt nga ande dhe një opinionin publik reagimet atje, por edhe reagimin e mediave në javët e fundit. Çfarë thuhet, cilat do të jenë elementet më avantazhues në qoftë se kjo marrëveshje finalizohet për anën e Athinës? Në fakt, po të lëmë më një marrëveshjen e detit për cilën ende po negociohet dhe duket se nuk është konkluduar në fazën përfundimtare, ka një sër çështje të tjera të cilat ose janë zgjidhur ato që quhen çështjet të nivelit ulët politik, dhe nga ana tjetër është edhe çështja e ligjit të luftës për cilën edhe pak ditë më parë ministri i jashtëm grek tha se do të hiqet edhe është vendosur kjo qeveri që ta heqi. Nga ana tjetër duket se Athina është e interesuar Alba që ta mbylli marrëveshjen me Shqipërinë, duke pasuar dhe marrëveshjen që arriti me Shkupin për emrin e Maqedonisë, duket pra se Athina e bën këtë në shërbim të asaj aspiratës së qeverisë Tsipras për të rifutur në lojë Greqia në Ballkan, dhe në fakt me ditën e sotme është konfirmuar kjo rifutje në lojë e Greqisë, sepse kryeministri grek tha që Greqia po i rikthehet më në fund në rolit të vet udhëheqës në Ballkan, ndërkohë që në procesin e Berlinit tashmë nuk është shtuar me statusin e vëzhguesit siç tha kryeministri grek, po shtuar si një antar, si një pjesëmarrës i këtij procesi tashë tutje. Duket pra që një nga pikat ku investon qeveria aktuale greke për të risjell rolin drejtues që do të luaj Greqia në Ballkan,
e shef pra pikërisht tek përmirësimi i marrëdhënieve me fqinjen dhe po të marrim parasysh marrëveshjen e shumë përshëndetur tashmë që u arrit me Shkupin, në këtë linjë kërkon që përmbyllim marrëveshjen edhe me Shqipërinë, një marrëveshje ndërkaq e cila duket se nuk do të jetë shumë e lehtë që përmbyllet të paktën në afatin kohor, përderisa njoftimet e Shqipit grek që nuk janë përgjigjësuar nga ana e qeverisë thonë se përmbyllja e marrëveshjes me Shqipërinë dhe nënshkrimi i saj do të lihet për më vonë. Megjithatë, ndoshta dy kryeministrat që janë takuar sot në Londër mund të na përgjigjestrojnë në këtë. Goro, përllogarisim alternativën më të keqe të mundshme në këtë rast, zvarritjen sërish të kësaj marrëveshje të rëndësishme për të dyja palët. Çfarë impakti do të jepte në realitet, si për Tiranën zyrtare ashtu edhe për Athinën? Në fakt, zoti Bushati sot ka folur për morsrakordanca politike mes të dyja palëve dhe kjo ishte hera e parë në javët e fundit që është pranuar një fakt i tillë, sidomos nga pala shqiptare. Në fakt kam përshtypjen se vonesa e përmbylljes së marrëveshjes do të sjellin pak për qytetarët shqiptarë më shumë se sa për qeveritë apo për politikën në të dy anët e kufirit, dhe kam këtu parasysh bie fjala marrëveshjen për njëjën e patentave shqiptare në Greqi, e cila është arritur dhe shfirmosur nga dy ministrat e jashtëm, por ende nuk është ratifikuar nga parlamentet. Dhe kjo sepse marrëveshja për njëjën e patentave është pjesë e gjithë marrëveshjes pakete, e cila do të kalojë parlamenteve për miratim. Kështu që sa të vonohet kjo marrëveshje, aq më shumë do të vonohet që të njihen përfundimisht edhe patentat shqiptare në Greqi, ndërkohë që të gjithë e dimë se në Ballkan marrëveshje të tilla sa më shpejt që të arrihen, aq më tepër ndikojnë në krijimin e një fryme besimi në dy anët e kufirit, sidomos në opinionin publik dhe mediatik. Goro, unë të falenderoj edhe njerë për këtë panoram ndryshe që sonte na erdhi nga Athina. Faleminderit dhe do të mbetemi në kontakt për të tjera informacione të reja. Në Shqipëri nuk do ndërtohet asnjë kamp refugjatësh pa dakordsinë e Tiranës zyrtare. Ka qenë kjo deklarata e presidentit të Parlamentit Evropian, Antonio Tajani, e cili pranoi se është diskutuar ideja e ndërtimit të strukturave strehuese në rajonin e Ballkanit, por nënvizoi se deri në këtë moment që flasim nuk ka asnjë vendim konkret. Megjithatë, Tajani deklaroi se asnjë kamp s'mund të ngrihet nëse nuk ka një marrëveshje me vendin pritës. Presidenti i Parlamentit Evropian Antonio Tajani është shprehur se asnjë kamp refugjatësh nuk do të ndërtohet në Shqipëri, në rast se nuk ka dakordsi me Tiranën. I pyetur nga gazetarja Ora News, Alba Kepi, zyrtari i lartë i Brukselit e pranoi se është diskutuar ideja e ndërtimit të strukturave të tilla në Ballkan, por deri më tani nuk ka asnjë vendim. Gjithashtu ai qartësoi se për të ngritur të ashtu quajtur hotspot-e, është e nevojshme të ketë një marrëveshje me vendet pritëse. Sì, è vero che si era parlato per quanto riguarda il corridoio balcanico. Është e vërtetë që është diskutuar për ngritjen e kampeve të refugjatëve apo të platformave për të identifikuar dhe dalluar emigrantët nga refugjatët në korridorin e rrugës ballkanike apo në veçanti në një nga vendet ballkanike. Është e vërtetë që është folur, por nuk është marrë asnjë vendim. Për të ngritur këto kampe apo platforma hotspot, duhet bërë një sintoni me vendin ku do të ngrihen. Pra nuk mund të ngrihen nëse nuk ka një marrëveshje me Shqipërinë apo me çdo tjetër vend qoftë ai. Natyrisht që marrëveshja e arritur me Turqinë ndihmon në reduktimin e fluksit të emigrantëve, por nëse është e nevojshme ne duhet të ngrem një kamp emigrantësh në një nga vendet e Ballkanit, por që duhet të vendosim se në cilin prej tyre dhe në marrëveshje të plot me të. Sa i takon procesit të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, Tajani nënvizoi se në këtë aspekt ka vonesa. Ai tha gjithashtu se personalisht ka qenë gjithmonë favorizues për procesin integrues të vendit tonë. Megjithatë, Tajani kërkoi vazhdimin e progresit për të respektuar edhe kriteret e Kopenhagenit. Presidenti i Parlamentit Evropian foli dhe për qëndrimit e Italisë në raport me krizën e migrantëve, duke deklaruar se mbyllja e kufive nuk është një zgjidhje. Gjithsesi, sipas Tajanit, qeveria italiane nuk duhet ta mbajë vetëm përsipër barrën azilkërkuesve, pasi për këtë çështje kërkohet një zgjidhje në nivel evropian. Kur jemi tek çështja e emigrantëve, një analizë dhe një koment më i detajuar do të na vijë në këtë moment nga Italia, është korrespondentja në Rom, Alba Kepi, e cila do të jetë pranishme edhe në edicionin e sotëm informativ. Alba, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma nga Roma. Sërish çështja e emigrantëve mbetet një temë ndezur në Europë dhe jo vetëm. Kemi diskutuar për kampet, jemi sërish këtu për të njëjtën temë. A ka të reja nga Italia, janë qetësuar tonet andej?
Të drejtet tonet janë akoma të larta, pasi duket se samiti i fundit i vendeve të Bashkimit Evropian për sa i përket krizës apo fluksit të madh të emigrantëve drejt Europës, në veçanti drejt Italisë, ka ende shumë pikpyetje. Askush nuk ka të qartë se cilat janë zgjidhjet e premtuar nga ky samit dhe si do të zgjidhet problemi pra të ndalohet fluksi i madh i emigrantëve që po hasin çdo ditë brigjet italiane. Presidenti kryetari i Parlamentit Evropian, siç është përcoj dhe kronika, ka zhvilluar dje pikërisht për këtë çështje një takim me gjithë përfaqësuesit e gazetarët e mediave të huaja të pranishëm në territorin italian. Interesi ishte mjaft i lartë për sa i përket të zgjidhjes së kësaj çështje. Ai garantoi se brenda vitit 2018 vetë Parlamenti Evropian dhe vetë ai Antonio Tajani i premtoi gazetarëve se do të impenjohet që brenda vitit 2018 të reformohet kërkesa apo statusi azilkërkuesit në vendet e Bashkimit Evropian, me objektiv kryesor reformimin e traktatit të Dublinit. Nëse nuk arrihet ky reformim sa Tajani, nuk do të kemi edhe një zgjidhje të çështjes së krizës së emigrantëve. Gjithashtu interesi ishte i mediave të huaja ishte për sa i përket politikave shtrënguese që ka ndërmarrë qeveria Conte dhe në veçanti ministri i brendshëm Matteo Salvini, politika e mbylljes së porteve. Vetë Tajani u përgjigj se nuk i takon atij të ndërhyjë në çështjet e brendshme të vendet të çdo vendi antar të Bashkimit Evropian. Megjithatë, ai është pro kontrollit të kufijve të jashtëm të Bashkimit Evropian, por është kundër mbylljes së kufive kombëtar, duke komentuar se mbyllja e kufive kombëtar për çdo vend antar mund të ketë pasoja të rënda ekonomike për ta. Prandaj ai kërkon një kontroll të kufive të jashtëm të Bashkimit Evropian dhe është dakord me politikën e ndjekur nga Salvini që fluksi i emigrantëve të mos jetë vetëm një barë e Italisë, por të ndahen përgjithsisht dhe me vendet e tjera anëtare të Bashkimit. Atëherë, Italia, kur flasim për vendet e Bashkimit Evropian, së fundmi është kthyer në një protagoniste, sidomos për kritikat e vazhdueshme që ka pasur edhe në drejtim të Unionit. A do të mbetet pozicioni i saj kur flasim për listën e vendeve pritëse të emigrantëve i parishikuar, do të jetë ai që pretendon qeveria e re italiane? Po, deri tani duket se mendimi është i fuqishëm dhe i sigurt ajo e mbylljes së porteve e mbylljes së kufive ndaj çdo fluksi emigrant të pak kontrolluar. Salvini ka kërkuar përshpejtimin e procedurave të identifikimit për të gjithë azilkërkuesit që ndodhen aktualisht në territorin italian, ka shpërndarë një dorëzë në gjitha prefekturat italiane për sa i përket përshpejtimit të procedurave të tyre, të identifikimit kush e meriton statusin azilkërkuesit mund të qëndrojë në Itali, të tjerë duhet të riadresohen. Pra politika e qeverisë italiane për momentin vazhdo të jetë e qëndrueshme në linjën e saj kundër parandalimit pra të fluksit të emigrantëve klandestinë, sidomos të atyre të një fluksi të pakontrolluar që sipas qeverisë italiane kontrollohet nga grupe trafikantësh kriminal. Alba, termi emigrant është kthyer në kryefjalë në realitetin italian. Në fakt, nëse flasim për emigrantët shqiptar, të cilët janë një kontingjent i shumtë në numër në këtë territor, a do të preken ata, do të ketë influencë drejt për drejt, çfarë do ndodh me këtë komunitet? Me ata të cilët ndoshta kanë një leje qëndrimi dhe janë të sigurt ose stabil në shtetin italian, dhe ata të cilët mund të jenë në një tratativë, në një proces e sipër. Me thënë të drejtën, pyetja juaj janë pa shumë e drejtë pasi në komunikimet e përditshme me komunitetin shqiptar ndjehet një shqetësim asaj çka politika e Salvinit do të rëndojë tek emigrantët. Megjithatë, duhet të përcjellim faktin se komuniteti shqiptar emigrant është tashmë i stabilizuar, është një komunitet historik i konfirmuar në ato çka ata japin për ekonominë, në jetën sociale, por dhe në konfirmimet në fushë të ndryshme profesionale. Ndoshta përsa i përket politikave të pajisjes së leje qëndrimi apo të familje mund të ketë marrë të reja shtrënguese, por në momentin nuk vjet re diçka e qartë pasi gjithçka është përqendruar tek fluksi emigrantëve klandestin, por preokupimi dhe pyetja juaj është e drejtë. Ka një preokupim në radhën e komunitetit shqiptar se çfarë do të sjellë kjo politikë e Salvinit. Kujtojmë se emigrantët shqiptar kanë qenë mjaft pranë asaj çka ka qenë politika e matorësit e Partisë Demokratike në qeveritë e mëparshme italiane. Alba, unë të falenderoj edhe njerë për të komunikim të drejt për drejt sonte nga Roma.
Ishte korrespondentja jonë nga Italia, Alba Kepi, e cila nuk mungoi as edicion e sotëm informativ, në mbetemi tek informacionet e fundit, të cilat në fakt vinë nga arena ndërkombëtare. Ka përfunduar me sukses operacioni i shpëtimit të 12 djemve tajlandez dhe trajnerit të tyre të futbollit. Pas 17 ditëve që qëndruan të izoluar në shpellë, ata janë dërguar të gjithë në spital. Ndërsa mjekët tashmë i kanë kthyer një përgjigje FIFA-s duke mos u dhënë leje për të ndjekur finalen e botrorit Rusi 2018. Pas 17 ditës qëndrimi në shpellën Tuam Luang, operacionet e shpëtimit në Tajland kanë përfunduar me sukses shpëtimin e 12 fëmijëve dhe trajnerit të tyre. Prej së dielës, ekipet posaçme dhe të kompanive inovative të teknologjisë u angazhuan në gjetjen e zgjidhjes për të nxjerrë nga zona e mbushur me ujë, atë që e bënte të pamundur nxjerrjen e shpejtë të tyre. Evakuimi i tyre u realizua në 3 faza. Të dielën u bëi mundur shpëtimi i 4 fëmijëve dhe një ditë më pas po aq. Këtë të hënë, ekspertët bën të mundur dhe shpëtimin e 5 të tjerëve, ku trajneri 25 vjeçar ka dalë i fundit. 2 nga djemt që u shpëtuan sot po trajtohen ende në një qendër mjekësore të rajonit, ndërsa 2 të tjerët janë transportuar në spitalin ku janë duke u trajtuar fëmijët e tjerë. Nga ekipi i shpëtimit ka humbur jetën një prej zhytësve, për shkak të mungesës së oksigjenit në bombulën e tij. Prindërit e djemve janë lutur këto ditë vështira për jetën e fëmijëve të tyre, teksa pamjet kanë pushtuar mediat ndërkombëtare. Në nisje të operacionit kërkimit, presidenti FIFA-s u premtoi fëmijëve se do të ndiqnin finalen e botrorit në Moskë pas shpëtimit të tyre. Por tashmë janë mjekët ata që kundërshtojnë, duke u shprehur se janë ende në gjendje të rëndë shëndetësore. Antari i gjykatës së lartë Admir Thanza është në prag të largimit nga detyra, por përveç kësaj rrezikon të procedohet penalisht edhe për deklarim të re. Në seancën dëgjimore të zhvilluar ndaj tij, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka konstatuar problemin në të 3 kriteret: pasurinë, integritetin dhe aftësitë profesionale. Gjyqtari madje rezultoi dënuar në Itali për vjedhje me dhunë, dënim të cilin ai ka pranuar në sy, duke thënë se ka marrë përsipër një vepër që në fakt nuk e ka kryer vetë. Është dënuar në Itali për vjedhje me dhunë, por kjo nuk e ka penguar gjyqtarin e gjykatës së lartë Admir Thanza të jetë në piramidën më të lartë të drejtësisë, gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese apo dhe këshillin e lartë të drejtësisë. Ngjarja ka ndodhur në vitin 1999, ku Thanza madje ishte dhe gjyqtar në gjykatën e Shkodrës, por ky informacion që do t'i kushtonte karrierën as nuk është deklaruar nga vetë gjyqtari, madje nuk është konstatuar nga asnjë institucion shqiptar që kryen dhe verifikimin për pastërtinë e figurës dhe dekriminalizimin. Madje kjo që do të vazhdonte të qëndronte e fshehur në rast se ekspertët e operacionit ndërkombëtar të monitorimit nuk do ta kishin zbuluar dhe kjo e dhënë në kufit e një skandali, nuk do të deklarojë në seancën dëgjimore të kësaj të martë për antarin e gjykatës së lartë. Vetë gjyqtari nuk e mohoi faktin e ekzistencës së këtij dënimi, por të cilin tha se ishte vepër që nuk e kishte konsumuar ai, por një familjar i tij, por që ai e kishte marrë përsipër për humanizëm. Ai deklaroi para trupës së KPK-s se e ka pranuar dënimin për të shpëtuar jetën e nipit të tij. Thanza deklaroi se ka marrë përsipër një dënim të kunatës, e cila kishte kryer një vjedhje, vetëm që nipi i tij 9 vjeçar të kurohej në Itali, ndërsa ka shpërthyer në lot para trupës gjykuese. Por kjo ishte vetëm njëra nga shkelet që KPK kishte konstatuar për antarin e gjykatës së lartë. Relatori Lulzim Hamita i tha se në lidhje me pasurinë, gjyqtari rezulton se ka bërë deklarim të rrem, ka fshehje të pasurisë dhe nuk ka burime të lishme që justifikojnë pasurinë e tij. Probleme janë konstatuar dhe me integritetin e gjyqtarit. DSIK ka konkluduar se Thanza ka fshehur procedimin penal të nisur nga prokuroria e përgjithshme për korrupsion, i cili është pushuar në vitin 2016 dhe se ka kontakte të papërshtatshme me krimin organizuar. Pasi ka administruar dhe disa prova të reja shkresore, trupa e komisionit të tërhoq për vendim, të cilin do ta shpallë më 17 korrik. Gjyqtari Thanza është i dyti gjyqtar nga gjykata e lartë që del në seancë dëgjimore. Më herët KPK ka rikonfirmuar në detyrë antarin e Edmond Neslamaj. Por Partia Demokratike i ka kërkuar më njëherë presidentit Ilir Meta të shkarkojë sot gjyqtarin Admir Thanza për fshehje të dënimit në Itali në formularin e dekriminalizimit. Në një deklaratë shpërndar për mediat, Celia Blu thot se Komisioni i Pavarur i Kualifikimit duhet ta kishte shkarkuar gjyqtarin e gjykatës së lartë Thanza që në prill të 2018-s, kur edhe janë vënë në dieni të faktit se ai vite më parë ishte dënuar në Itali, jo ta lejonin që ai të qëndronte në detyrë edhe 3 muaj të tjerë. Partia Demokratike kërkon më tej nga prokuroria fillimin e procedimit penal ndaj gjyqtarit të lartë për shkeljen prej tij të ligjit të dekriminalizimit. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, gjyqtari Admir Thanza u njoh me faktin se ai ishte dënuar në Itali në vitin 2009, por këtë e kishte fshehur gjatë gjithë kohës edhe në formularët e dekriminalizimit.
Policia gjermane dhe ajo franceze në bashkëpunim me Shqipërinë kanë zbuluar një bandë grabitësh të cilët kanë shkaktuar një dëm prej 500.000 eurosh. 5 persona janë vënë në pranga, ndërsa nën hetim janë vendosur tashmë edhe 40 të tjerë. Policia shqiptare në bashkëpunim me atë gjermane, franceze dhe Europolin kanë zbuluar një grup kriminal të grabitjeve në banesa. Për mediat bëhet e ditur se për grupin kriminal hetimi u nis nga autoritetet gjermane në Offenburg në gusht të 2017-ës, kur dhe u zbuluar rasti i parë i grabitjes. Nga ana tjetër dhe Gjendarmeria franceze po hetonte në të njëjtën periudhë gjithashtu një grup kriminal shqiptar përgjegjës për më shumë se 45 vjedhje banesash, por që rezultoi i njëjtë me atë në Gjermani. Nga këto hetime në janar të këtij viti 3 shtetat shqiptar u vunë në pranga në Gjermani, edhe më pas u ndalua në Paris një tjetër i akuzuar. Po ashtu edhe në Shqipëri task forca antiskifter zhvilloi kontrolle në Kukës, Tiranë, Fier, Vlorë e Gjirokastër, e mbështetur në vendngjarje nga ekspertë Europolit, Gjendarmeria franceze dhe selia qendrore e policisë së Offenburgut. Si rezultat, një i dyshuar si pjesëtarët e njëjtit grup u arrestuan në Kukës dhe u gjetën disa sende të çmuara, që besoi se ishin rezultati vjedhjeve të ndryshme. Dëmi i vlerësuar financiar llogaritet afërsisht në 500.000 euro, me dëmtime të rënda psikologjike për viktimat. Informacioni i mbledhur gjatë ditës së zhvillimit të operacionit është duke u analizuar. Në deklaratën për media theksohet se dyshohet dhe për 40 persona të tjerë të përfshirë në rrjetin e grabitësve.